Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotri, mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit të shëndetësisë Bisedë me mjekun tuaj. Për të pasur një buzëqeshje të ndritur dhe dhëmb të shëndetshëm, ju duhet kujdeseni për dhëmbët tuaj. Por në çfarë konsiston ky kujdes? Cilat janë faktorët që bien deri në shprishjen e dhëmbëve tonë? Cilat janë masat cilat ne duhet të ndërmarrim për të pasur dhëmb të shëndetshëm? Implantologjia është tema për cilën ne do të diskutojmë në emisionin e sonte. Dhe për të kuptuar më në detaje se çfarë paraqet implantologjia, si janë faktorët që bien deri në implante, çfarë materiale duhet përdorur për implantet, cilat janë komplikacionet që mund të ndodhin dhe a mund të ndodhin ato ose jo. Për këto dhe shumë çështje të tjera, ne kemi vendosur që nga afër të shohim dhe veprimtarinë e protagonistit të ftuar sot në emision, me rast jemi edhe pjesë e kësaj ordinance përmes emisionit tonë. Për të kuptuar së bashku edhe jo vetëm veprimtarinë, jo vetëm punën me studentët, por njëkohësisht edhe punën me pacientët. Ne të flasim sot me doktor Abdyl Izairi, që njëkohësisht është specialist i kirurgjisë, do të thonë kirurgjisë orale, ortodont dhe njëkohësisht implantolog. Përshëndetje doktor dhe faleminderit që na pranuat në ordinancën tuaj. Faleminderit dhe mirë se keni ardhur për vizitën, që keni ardhur të na vizitoni. Gjithashtu, ju uroj suksese në emisionin. Faleminderit. Do të flasim gjëra gjatë në lidhje me implantologjinë, ashtu siç e theksova, do të flasim për atë se si ndikoni që t'u alargoni tremën pacientëve për të qenë për të kujdesur për dhëmbët e tyre, për të ardhur nëpër kontrolla të rregullta stomatologjike. Por fillimisht, a mund të na thoni se çfarë paraqet shkenca e stomatologjisë, pra historikun që kur daton kjo si shkencë dhe cilët janë degët që ka kjo shkencë? Kujdesi ndaj shëndetit të pacientëve dhe organizmit në përgjithësi është një preokupim i ka motshëm. Do me thënë që nga krijimi i që nga fazat e zhvillimit të historikut të sëmundjeve, pjesa e shëndetit oral ka qenë në bashkëpunim ose ka qenë veprimtari e mjekësisë së përgjithshme. Dhe kjo me kalimin e kohës është pa se pacientët kanë nevojë për një trajtim më të specializuar dhe më të detajuar për diagnostifikimin, për planifikimin dhe për mjekimin e shëndetit oral. Prandaj me ka fundi i shekullit 18 është paraqit nevoja që nga dega e mjekësisë së përgjithshme të bëhet një deg e veçantë, stomatologjia, aparati stomatognat, të bëhet si deg e veçantë e mjekësisë dhe sot njihet si mjekësia orale ose patologjia orale dhe mjekohet në veprimtari specialistike të veçanta dhe njihet si dega e stomatologjisë. Çfarë paraqet stomatologjia? Stomatologjia rrjedh prej fjalës greke stomatos, që do të thotë zgavër, boshllëk, dhe logos shkencë, do të thonë shkenca që merret me studimin e hapësirës së gojës. Cavum oris ose zgavre e gojës është e përbërë prej organeve të veçanta, të cilët në një farë mënyre manifestojnë edhe ndryshimet që mund të paraqiten në sistemin e përgjithshëm të organizmit. Po, përse në pika qkurta e sqaruat për të gjithë për masën, konkretisht se qfar paraqet ky drejtim. Për para se të hymë edhe më në detaje për degët që ka stomatologjia, do të doja pak të flisim për veprimtarin tuaj, gjithashtu përveç punës tuaj me studentët në ordinancë, përveç punës me pacientët, faktikisht keni edhe studentët të cilët praktikën e realizojnë këtu tek ju. Mund të flisni pak për këtë veprimtari? Do me thonë primare në ordinancën tonë është puna me pacientët. Ne këtë punëve me pasion jemi të përkushtuar për këtë punë, mirë po me kalimin e kohës edhe me veprimtarinë e Universitetit të Tetovës, do të thonë dega stomatologjisë, u shpreh një vullnet që të kemi edhe një bashkëpunim sa i përket pjesës praktike, do të thonë studentët e viteve të avancuara, do të thonë në vitet e 4 dhe të 5, që janë absolvent, të bëjnë edhe ushtrimet praktike klinike në ordinancën tonë. Zakonisht, ne jemi shumë të hapur, jemi shumë konkret me pacientët dhe kemi një qasje që të mund të kenë qasje edhe studentët në veprimtarinë e tyre, aq sa kanë mundësi që të shprehin atë profesionin e vetë të armën që do të punojnë me pacientët.
Po, faktikisht kjo është edhe qëllimi jon që të shohim nga afër praktikën, ashtu si njëjtë si puna e studentëve, domethënë të shohim nga afër përveç ligjëratave që dëgjojnë nëpër universitetet, të shohim nga afër se si punohet, me çfarë në të ardhmen do të jenë edhe pjesë e ordinancave të ndryshme. Unë do të doja të kalonim tani tek tema për cilën edhe pak më herët tham që do të flasim. Është implantologjia. Është një term që e kemi dëgjuar shumë shpesh, sidomos personeli mjekësor, por rallë kush e din se çfarë në fakt paraqet. A mund të na jepni një elaborim të shkurtër në lidhje me atë se çfarë paraqet implantologjia? Sa i përket implantologjisë, implantologjia është relativisht shkencë e re. Në fillim kjo ka qenë pjesë e kirurgjisë, edhe kirurgjisë orale, edhe parodontologjisë. Do me thonë, këto janë ato di specialitete që e kanë trajtu. Tendencat e para për të marrë me implantologji datojnë qysh herët, shumë do me thonë, qysh 6200 vjetë për para, në Amerikën qendrore, ka pas tendenca për me bo implante. Ndërsa në Kinë, do me thonë, 3200 vjetë para erës së Krishtit, edhe në kinezët kanë apliku, kanë tentu që të bëjnë implante, të kompenzojnë mungesën e dhëmve edhe të rënjëve të dhëmve me implante. Ndërsa në Amerikën qëndrore, thamë 6200 vjetë për para, në Balkanë, këtu do me thonë të ne, zakonisht për herë të parë implantet janë apliku në vitin 1806. Pioneri i stomatologjisë është Lincoln, i cili në vitin 1806 ka përdor implantin e parë prej porcelani. Me kalimin e kohës, implantet kanë fillu që të përdoren mbas luftës së dytë botërore në mënyrë më intenzive, edhe shkenca e implantologjisë ka bërë një hap shumë përpara në implantologjinë. Pse përdoret, çfarë është implantologjia? Implantologjia është shkencë e cila zbaton kompenzimin e dhëmve të humbur si pasojë e sëmundjeve të ndryshme kronike, të cilat kanë çuar deri te humbja totale e dhëmve. Në këto raste, shumica e pacientëve ose një pjesë e pacientëve, të cilët kanë probleme me kompenzime parciale ose të protezave totale, ose nga pamundësia që ti mbajnë këto punime protetike, fikse dhe të lëvizshme, shprehin vullnetë dhe shprehin dëshirë që të bëjnë kompenzimin e dhëmve me anë të implanteve. Implantet gjithashtu përdoren edhe në rastet kur kemi, do me thonë, munges të dhëmve parcial. Kur kemi dhëmbë që kanë nevoj, që të mos dëmtohen dhëmbët fqinjë, ose kur kemi në pjesën distale të nofullave, kur kemi munges të një dhëmve shtyllë, e cila do të ishte si bazë mirë, me një implant ose me dy implante të kompenzohet të bëhen ura fikse dhe të shmangen përdorimi i protezave mobile të lëvizshme, të cilët për pacientin paraqesin pa kënaqësi. Gjithashtu implantet gjithashtu përdoren edhe te rastet kur kemi munges të një dhëmbi në front, në sektorin interkanin, dhe këto raste kanë nevoj që të mos dëmtojnë dhëmbët fqinë, atëherë përdoren si implante, do me thonë, solo të veçanta. Po, me qenë se diskutuam në lidhje me implantologjinë, do të flasim pjesën tjetër edhe për materialet cilët ju i përdorni, faktorët që bien deri në këtë paraqitje në implanteve, por unë fillimisht do doja të ndjekim disa inserte të një pacienti, të cilin ju e keni trajtuar, dhe më thonë çfarë gjendje kanë qenë dhëmbët e tij paraprakisht, çfarë gjendje janë tani pas trajtimit me implante, edhe njëkohësisht të shohim edhe fotografitë e rentgenit. Ndjekim bashkë insertet, kthehemi në pjesën tjetër të misionit. Për pacienti i moshës 70 vjeçare, me gjendje të mirë shëndetësore, me kondicion psikofizik, ka vendosur që në nofullën e poshme, në mandibull, të bëjë një punim protetik fiks, sepse është, do më thonë, nuk mund të mbaj protezat e lëvizshme.
Më thënë, zgjedhja ka qenë përdorimi i implanteve rrot, një fazor, edhe atë trajtimi është bërë me një seancë, kemi vendosur 5 implante. Pacienti pas një jave, do me thënë, është në këtë gjendje, do me thënë, është në gjendje stabil, nuk ka, do me thënë, shqetësime. Gjatë ekzaminimit ekstraoral, nuk vërejmë enqe, fryrje, do me thënë, dhimbje. Pacienti mund të deklaroj edhe vetë se si ka shkur kjo periudhë prej 7 ditës pas aplikimit të implanteve. Shumë bukur, unë dhim nuk kam, pak u ajtën, ta shenë që i në mirë janë, e në hapë mirë, pengesa nuk kam. Vërejmë se pacienti ka punimin fix, që do të thotë, sistemi rrot implant një fazor, rekomandohet që ngarkesa e dhëmve pjesa protetike të bëhet në brenda 3-4 ditve. Të njëjtë një gjë e kemi bo, do me thonë, para prakisht kemi përgatitur dhëmbët provizor, kemi përgatitur dhëmbët provizor, kemi bo implantet, edhe në basë 3 ditve ose 2 ditve, kemi apliku dhëmbët provizor, që pacienti do me thonë mund t'i shfrizoj, edhe mund të janë në gjendje funksionale. Për të ndërruar shikues, ne patëm mundësi që të ndjekim nga afër trajtimin një pacienti me implante dhe njëkohësisht i ndoqëm edhe për shtypjet e tij, se si ndihet tani pasi që, domethënë në vend të dhëmbëve të tij kemi implantet. Ne të vazhdojmë bisedën me doktorin, ndërkaj doktorun do të doja pak tani të ndalem tek çështja e faktorëve. Ne sqaruam çështjen se implantet, domethënë si përdoren, edhe kur duhet të përdoren, por cilët janë faktorët që bien deri në paraqitjen e këtyre domethënë dëmtimeve që pastaj të zëvendësohen me implante. Sa i përket faktorëve, domethënë një kryesori është parodontopatia. Parodontopatia është një sëmundje e aparatit i cili e bën fiksimin dhe e mban rënjen e dhëmbit në grobzën ose në alveol. Si pasoj e kësaj smundje, dhe me thonë, kemi lëvizje në dhëmve dhe me kalimin e kohës, kemi edhe humbje në dhëmve. Kjo është njëri nga faktorët, dhe me thonë, faktor humbja e dhëmve. Tjetër faktor është kur kemi hipodoncion, që do të thotë kemi munges të disa dhëmve që është një munges e lindur. Në këto situata, dhe me thonë, paraqitet nevoja që këto dhëmbë, që nuk janë krijuar, do me thonë, kanë munges të embrionit të dhëmbit, atëherë bëhet zëvendësimi i këtire dhëmve që mungojnë gjatë zhvillimit të organizmit, ka munges të dhëmve, edhe atëherë ne këtë kompenzime bëjmë anë të implanteve. Faktor tjetër, do me thonë, që qonë deri në përdorimin implanteve, është kur kemi munges të dhëmve, si pasoj kemi kompenzimin me anë të protezave. Mirë po, këto proteza totale dhe të lëvizshme, disa pacient nuk janë në gjendje që t'i përdorin, ose u shkaktojnë alergji, ose nuk mund t'i, nuk janë funksionale. Në këto situata, paraqitet edhe nevoja që të përdoren implantet si kompenzim natural fix i cili është më i përshtatshëm për ta përdorur. Gjithashtu janë disa profesione shumë të rëndësishme, siç janë artistët, lektorët, muzikantët që kanë instrumente frimore, të cilët është vështirë që me anë të protezave të lëvizshme të ushtrojnë veprimtarinë e tyre profesionale. Domethënë, atëherë kanë nevojë për implante. Raste tjera, faktor të cilët ndikojnë në përdorimin e implanteve janë edhe rastet kur kemi trauma, humbja traumatike e dhëmbëve gjatë aksidenteve, edhe në këto situata me kalimin e kohës paraqitet nevoja që të përdoren implante. Besoj shumë e rëndësishme të theksohet materiali i cili përdoret për implantet. Më thonë, çfarë materiali konkretisht përdorni? Para se të përgjigjemi në pyetjen direkte, çfarë përdorim ne, do të kalojmë pak në një kronologji se si ka shkuar materialet, si janë përdor prej kohësh për implantologji. Tendencat e para që janë bërë për përdor implantet. Materialet e para ka qenë çelik inoksidabël. Pastaj kanë kaluar me krom, krom kobalt, porcelan, karbon, ndërsa materialin të cilin tash e përdorim, është material i titaniumit,
titanium i pastër, i cili është me pastërtim mbi 99.38%, dhe ky material është shumë i përshtatshëm për ta përdorur, është biokompatibël, tregon një aftësi shumë të mirë osteointegrimi, si dhe është shumë i përshtatshëm sepse nuk kemi nuk ka, domethënë, korozion, është material biokompatibël edhe si i tillë ne domethënë e përdorim. Është nga autorët e ndryshëm edhe nga fabrikimet e ndryshme këti materiali, do me thonë titaniumit, i shtohet edhe hidroksi apatiti, do me thonë mbështjellet me hidroksi apatit, kështu që e bën më të përshtatshëm dhe e bën shumë të mirë të bëhet ose integrimi shumë i mirë. Përveç çështjes së materialit, besoj është shumë e rëndësishme edhe në operacionet e përgjithshme të organizmit, por edhe këtu, kundër indikacionet dhe indikacionet. Pra, kur nuk mund një pacient të vendosë implante dhe pse, cilët janë arsyet, edhe njëkohësisht kur është e lejuar apo cilat kushte duhet i plotësoj ose kriteriume për të pasur implante sepse në organizmin e tij. Sigurisht, në mjekësi ka indikacione dhe kundërindikacione. Gjithashtu edhe në implantologji kemi indikacione dhe kundërindikacione. Kundërindikacionet, dhe kalojmë, dhe fillem nga kundërindikacionet, për përdorim që nuk mund të përdorin implante, janë smundjet kronike, sistemike të organizmit. Aty do të kishin përmend insuficiencat kardiake, ndezjet e valvulave, çrregullimet e metabolizmit të sheqerit, do me thonë diabeti, hipertensioni, pacient që kanë hipertension, pacient që kanë reakcione alergjike, që janë alergjik në përdorimin e metaleve, pacient me smundje renale, insuficiencë renale, pacient që kanë përdorë, që kanë bë transplantimin, do me thonë të veshkëve dhe të organeve, gjithashtu edhe pacientët që kanë vendu pacemaker të ndryshëm dhe janë në gjendje, do me thonë që nuk mund të kontrollojnë këtë përdorimin, nuk mund të përdorin implant. Po, kurse pacientët e tjerë? Ndërsa pacientët e tjerë, do me thonë në përgjithsi, pacientë të cilët janë të shëndetshëm, por mund të përdorin implantë. Ndërsa në kohën e sotit, nga literatura insistohet që edhe pacientë me këto smundje, po që i mbajnë non control, dhe me thonë, diabet të kontroluar me insulin, pacientë të cilët janë në gjendje stabil, ata mund të përdorin edhe implantet, edhe pse kanë smundje kronike, por me një ndjekje pak më profesionale, atëherë mbahet mund të përdoren implantet edhe tek ata. Kur pas vendosjes së implanteve, a mund të ketë pasoja, a mund të ketë komplikime, a mund të jenë të rrezikshme për shëndetin e përgjithshëm? Sigurisht, do me thonë, ne para se të përdorim implanteve, duhet të bëjmë një përgatitje psikologjike të pacientit. Pacienti, do me thonë, duhet të jetë psikikisht stabil, duhet të mos jetë me depresion, duhet të mos jetë pacient i luhatshëm, sigurisht që duhet të ketë një gjendje ekonomike, një punë të mirë, sepse implantet përveç këtyre favoreve që kanë, edhe kushtojnë. Mirë po, ne pacientin duhet të pregaditim psikikisht në atë aspektin që edhe insukseset ose mos sukseset e implanteve të përballoj, do më thonë, në mënirë psikike stabile, do më thonë. Sepse ka raste kur ndonjë implant mund edhe të dështoj, por që nuk do të thotë se është ndonjë komplikacion shumë i rëndë për shëndetin e njeriut. Do më thonë, qarkullojnë mendime në popull, sepse përdorimi i implanteve mund të shkaktoj kancer. Ajo është hedhë poshtë edhe do më thonë është konstatu se smundjet kancerogjene janë, nuk mund të jenë shkak i përdorimit të implanteve. Çdo implant i cili përdoret në mënyrë standarde, me do më thonë është i studiuar edhe i analizuar mirë, është bërë eksperimentimi në kafshët eksperimentale edhe pastaj kemi kaluar në përdorimin human. Pas vendosjes e implanteve, doktor, tek pacientët tuaj në praktikën tuaj të përditshme, çfarë ju rekomandoni atyre? Duhet të bëjnë ndonjë regjim dietetik, le të themi, ndonjë kujdes gjatë ushqimeve apo duhet fazat e
aplikimit të implanteve, dhe më thanë, shkojnë aplikimi, procedurat e aplikimit të implanteve mund të jenë një fazore dhe dy fazore. Një fazor është kur bëhet në mënyrë transmukoze aplikimi implanteve, një fazore, ku pjesa e mbrendshme implantit, pjesa e mbrendshme implantit e cila është kjo, që bëhet mbrenda në kockë, kjo pjesa, dhe më thanë, futet në kockë, edhe kjo pjesë që ndronë mbrenda, edhe mbyllet implanti, mbyllet faza operative, mbas 6 muajve dhe më thanë rekomandohet që të hapet pjesa edhe të vendohet pjesa e jashme që quhet suprastruktura. Suprastruktura, pastaj bëhet, mbi këtë suprastrukturë bëhet ngarkimi me anë të pjesës protetike. Ndërsa ka edhe implante një fazore, kur bëhet transmukoz, shpohet mukoza edhe kocka, edhe aplikohet implanti, ky është ai një fazor, edhe ky sipas rekomandimeve të autorëve që kanë prodhuar këto implante, kjo një fazor është atraumatike, edhe ngarkesa rekomandohet të bëhet brenda 4 deri 5 ditëve, të bëhet me ngarkesë me pjesën protetike, atë pjesën e jashtë. Unë doja pak të kaloj edhe një term tjetër që gjithashtu e hasim shumë shpesh kur bëhet fjalë për stomatologjinë, augmentimi kockor. Çfarë në fakt paraqet? Augmentimi kockor paraqet rastin kur kemi nevojë, kur kemi mungesë të kockës, kur kemi tumore, kur kemi cista, kur kemi formacione tjera të cilat kemi kushtet të papërshtatshme anatomike për aplikimin e implanteve, në këto situata, atëherë paraqitet nevoja që të bëhet kompenzimi ose mbushja e këtyre hapësirave ose ngritja e sinuseve dhe mbushja e këtyre me anë të kockave të cilat mund të jenë sintetike dhe mund të jenë autotransplantate. Sintetike janë të gatshme, merren nga produkte të ndryshme siç janë bio-os e tjera, të cilët meren të gashme në pazare dhe pastaj aplikohen në kockë. Ndërsa autotransplantate, kur meren pjesë nga kockat e vetë pacientit, do më thënë nga brinja, nga krista iliaka, nga regioni mental edhe nga regioni retromandibular, meret një sasi e kockës edhe pastaj bëhet kompenzimi i vend, në vende ku kemi nevoj për të bë aplikimin e implantit. Doktor, kam përshtypjen që ju keni edhe pacient të moshave më të vogla, si për shembull fëmijët, që është domosdoshme që t'u bëhet një përgatitje psikologjike, sepse duhet patjetër që të paraqiten tek stomatologu, mirë po ajo karikja e stomatologut e ka atë frikën e vetë në një farë forme. Si arrini që t'i bindni pacientët, si arrini që t'i përgatitni ato psikologjikisht, sepse ekzistojnë tani më edhe metoda të reja, të cilat nuk mundsojnë dhimbje gjatë kontrolleve, njëkohësisht gjatë intervenimeve që ju i kryni, por si arrini që t'i bindni, sepse është një problematik, një temë shumë e gjerë e cila duhet diskutohet pak më shpesh nëpër, sidomos nga ana e mediave. Po. Fëmijët janë më problematik sepse ata nuk arrin që ta kuptojnë rëndësinë e shëndetit oral. Po. Prandaj rekomandohet që kjo përgatitje të bëhet në dy drejtime. Një, drejtimi i parë, prindi të përgatit pacientin, fëmijën të shtëpia, edhe pastaj që ta sjell këtu te ordinanca. Gjithashtu, është e rekomendueshme që fëmija të jetë, si më thonë, shoqërues i prindit, sepse sigurisht eksperiencat e prindërve gjatë trajtimit të dhëmve të merren edhe fëmijët në ordinancë. Të njoftohen me ambientin, të njoftohen me kabinetin, me instrumentet, dhe me thonë është ajo pjesa kur fëmijët e ndjekin përse afërmi mënyrën edhe trajtimin që pëson prindi. Dan nga dal, prindi duke qenë se është i pjekur edhe është shumë më i përshtatshëm si pacient që të trajtohet, fëmija veç fillon që të krijojë atë vetbesimin, fillon që të përgatitet psikologjikisht. Kjo do të ishte një përgatitje psikologjike e para, e dita sigurisht pritja me mirësjellje, pritja e ëmbël, do më thanë duke i sqaru fëmijës se ky intervenim është duke filluar me intervenime më të leta, pastaj duke kaluar në intervenime pak më të komplikume, kur paraqiten me dhimbje,
Me trajtime të disa seanca, të mos bëhet në një seancën e parë të shkaktohet një traumë ose një dhimbje e padurueshme, e cila pastaj do të lënë pasojë, edhe të lënë trauma, pastaj mes nuk do të mund që ta bindish të vitë karrige stomatologjike. Prandaj, është mirë që këtë ta shoqërojmë me intervenime step by step, do me hap pas hapi, me intervenime më të lehta, duke kaluar në intervenime pak më të komplikume, që të vim deri te arritja e qëllimit që fëmijën ta bindim edhe ta jetë i përgatitur që të bëhet intervenimi stomatologjik, domethënë. Besoj se në këtë mënyrë ne kemi arritur qëllimin, kemi arritur sukses. Këtu përveç pjesës specialistike ku bëjmë trajtimin me implante, bëjmë edhe pjesën e përgjithshme, stomatologjinë e përgjithshme, që ka të bëjë me mjekime, me karies, me fëmijë e kështu me radhë. Sigurisht një përgatitje e tillë psikologjike ekziston edhe tek pacientët që duhet të vendosin implante, më që flasim për implantologjinë. Ekziston një përgatitje e veçantë tek këto pacientë ose është sigurisht një biseda e zakonshme? Sigurisht biseda është primare. Dhe me thonë, vetë njerë në fillim, pacienti, me qenë se është intervenim pak ma radikal, është pak intervenim ma i kushtushëm, edhe i kushtushëm, duhet, forma e parë është kontakti, një bisedë. Pastaj, përveç bisedës, kemi një protokoll në të cilin duhet të ndjekim gjatë tretimit me implante. Pikës pari, njerë fillojmë që të shojmë njerë kushtet, sa ka kushte për të me bë implante. Në qoftë se kushtet, do me thonë, egzistojnë për të bërë implanta, atëherë i rekomendojmë që të bëjë një analizë. Analizat konsistojnë në analizat e gjakut serologjike, analizat urinës, analizat e përgjithshme, konstatimi i përgjithshëm i shëndetit të përgjithshëm, edhe më në fund të protokollit pacientin është i detyruar që të pranoj, dhe më thënë të nënshkruj protokollin për implantimin e dhëmve. Që do të thotë, dhe më thënë, ai edhe sikur të ketë në thëjzat të zëmë, do një dështim, të jeti gatshëm që psikologikisht të pranoj ata edhe të mos jetë do një traumë, dhe më thënë. Më qenë se përmendet doktor çështjen e asaj se implantologjia që ka një drejtim paksa i shtrejt, sepse edhe kushton, mbulohet diçka ndonjë pjesë ka fondi shëndetësor ose kjo çështje është vetëm private? Sa i përket implantologjisë, implantologjia si të shteti jonë, jashtë, është diçka që bëhet krejtësisht privat, me qenë se është e kushtushme, të ne akoma nuk ka ashtu mundësi që fondi të imbuloj këto shpenzime, këto arzhime, këto intervenime, si gjithandej edhe këtu të ne, ajo është bëhet në formë private. Besoj që do të ishte shumë e rëndësishme, zakonisht në për emisionet tona mjekët në pjesën e fundit të emisionit i pyesim për ndonjë lloj porosie në këtë rast për pasur dhëm të shëndetshëm. Duke filluar nga ajo që diskutuam pak më herët nga mosha e re, që fillohet me atë edukimin dentar, nëse mund të quhet kushtimisht kështu, nga ana e prindërve për fëmijët e tyre. Çfarë do të kishin porositur pacientët tuaj, po njëkohësisht ishte edhe gjithë qytetarët, se si të kujdesen për dhëmbët e tyre? Çfarë duhet të kenë parasysh? Sigurisht, përgatitja e pacientëve duhet të fillojë shumë herët. Qysh në moshën 2 vjeç, 3 vjeç, pacientët e ri, dhe me thonë, në moshën, prandaj ekzistojnë specialitetet të ndryshme, si që është pedodontologjia, preventiva, profilaksa e fëmijëve, pastaj vjen mosha kur duhet të trajtohen dhëmbët, të mbushen herët, të zbulohen karieset në mënyrë sa më të hershme në fazat, sa më të hershme të zhvillimit, dhe me thonë, kjo është në fazën e parë. Pastaj faza e pubertetit, faza e kompletimit të aparatit stomatognat me dhëmb, pacientët duhet të jenë, vazhdimisht duhet në çdo 6 muaj të bëjnë vizita, që të shifet statusi dentar, të kontrollohen, të pastrohen dhëmbët, të pastrohen gurzat e dhëmbëve e kështu me radhë. Kështu që kur vjen mosha 20 vjeç, veç pacienti me një higjienë të konsiderueshme, me një shprehi të pastrimit të dhëmbëve minimum 3 herë në ditë, në mbrëmje edhe në mëngjes, edhe me vizitat stomatologjike, unë besoj se shëndeti i dhëmbëve do të ruhet si që ruhet, do me thonë, në pjesën në përendim. Por këto janë shprehit të cilët duhet të kryohen, duhet nga mediumet që të shpesh të shohin edhe
të stimulohen, të nxiten një farë, të motivohen që të mund të kenë një shëndet të mirë oral. Gjithashtu, edhe trajtimet do me thonë që të bëhen vizitat, pas mjekimeve me implante ose me punime tjera, protetike fikse dhe mobile, duhen vazhdimisht në çdo 6 muaj të bëhen vizitat, të rekomandohet si duhet të mbajnë higjienën, si duhet të reduktojnë përdorimin e duhanit, do me thonë, sepse... është në base shumë e thjesht për të thënë që kemi një dhimbje të dhëmbit, kemi prishje të dhëmbit edhe le të bëjmë një nxjerrje të dhëmbit apo ekstraksion, por se cila është rëndësia e atij dhëmbi, besoj këtu duhet pak më tepër ta vendosim tekstin e bisedës, sepse është shumë lehtë edhe për juve si mjek që të bëni një ekstraksion të dhëmbit, por vlera dhe rëndësia që ka pasur ai dhëmbi shëndosh, qoftë i përkohshëm apo qoftë edhe i përhershëm, besoj është shumë e madhe. Ne si specialist kirurg edhe implantolog do më thonë, jemi në fazën, jemi në periuda kur faktikisht pacienti ka pësu dëmtime shumë serios. Kemi munges të dhëmve, kemi neglijensë të cilën e ka kalu pacienti dhe tash ka arë faza kur duhet me bëjmë implante. Gjithsesi, ne prioritet duhet i apim të ruim dhëmbin natural. Gjithsesi, unë jam i mendimi që dhëmbi natural të ruhet me çdo kusht. Duhet të tentohet që me çdo kusht të dhëmbi të ruhet, të mjekohet, edhe faza e fundit, kur nuk ka zgjidhje tjetër, atëherë duhet pa tjetër që pacientin të lirojmë nga jo ndjenje e dhimbjes, nga jo gjendje e cila e shqetson, e lëm pa gjumë, atëherë jemi detyruar të hekim, por në asnjë mënyrë që për një dhimbje edhe për një ankesë të pacientit duhet me hek dhomin, jam kundër heqjes së dhomit. Doktor, dhe një pyetje vetëm për fund dhe shumë shkurt, sepse është një problematik tjetër në shoqërinë tonë që ekziston ajo thënia që dhëmbi më tepër dhëmb gjatë natës. Sa është kjo e vërtet, apo është ka ngelur si një pjesë në psikikën e pacientëve? Ndikon ndonjë faktor që dhëmbët të dhëmbin vetëm natën? Fiziologjia e dhimbjes, do të them, pse dhëmbim natën? Gjatë inflamacionit, se dhimbja është një inflamacion. Gjatë çdo inflamacioni kemi eksudat, kemi entje, kemi fryrje, edhe këto fenomene ndodhin edhe me pulpën. Se dhëmbi është një organ i cili është i përbëm nga enë limfatike, nga enë gjaku edhe nga nervi. Kjo është një pleksus neurovaskular i cili e mban dhëmbin vital edhe e mban në jetë. Pra ndaj, lirish mund të themi se njëri u ka 32 jetë, 32 dhëmbë. Se cili dhëmbë është jetë në vete, edhe në raste, si çdo organizëm që ftohemi, kemi ndezje edhe manifestojmë shenjat klinike të inflamacionit, edhe dhëmbi i manifestojnë ato shenja klinike. Ta sqarojmë kështu në gjuhën pak ma poplë që ta kuptojmë më letë. Edhe në këtë situatë, të dhëmbi ndodhë një inflamacion. Gjatë inflamacionit, kemi fryrje. Kemi mbaresat nervorat të cilën në qofë se bëjmë presion si prasoj e inflamacionit, ata fryhen, bëjmë shtypje edhe të nervat, edhe nervat pastaj transmitojnë dhimbjen. Pse natën? Natën, sepse gjatë pozicionit të shtrirjes, tensioni i gjakut bie më shumë në pozicionin horizontal, dërsa gjatë pozicionit vertikal shtypja bie. Ky është e fenomeni që ndodhë gjatë dhimbjes natën, sepse thot një thënje populore, gjitha smundje të shtrinë në shtratë, ndërse dhimbja e dhëmbit të qonë nga shtrati, dhe më thënë të dalish lëvizish. Është e vërtet, sepse gjatë dhimbjes natën, dikush që ka përjetu, dikush që se ka përjetu, por unë e kam përjetu, dhe më thënë jam shtri, kam pas dhimbje, kam dalë jashtë të lëvizi, është ndalë dhimbje. Që e justifikon, dhe me thënë, kësë qarimin që bërë më parë, se në pozicion të shtrim, kemi rritjen e trusnis në dhëmbin, i cili nuk ka ku të shpre, ose duhet të eruptoj, ndërsa struktura e dhëmbit, vetë anatomia e dhëmbit është ashtu që nuk lejo një gjotë të tilë, edhe ajo manifestohet me dhimbje natën, edhe dhimbje të cila të detiron të zgjohesh nga shtrati, nga gjumi, edhe të lëvizish, edhe të qetësohet dhimbja, edhe të presësh mëngjesin, që të shkosh te stomatologu, edhe të bësh intervenimin, që të hapet dhëmbi, edhe të krijohet të hiqet ajo shtypja dhëmbit.
Më mira e kësaj do të ishte që të merreshim me këto kontrole paraprake që të mos videri në paraqitjen e asaj dhimbje edhe atë ekstraksionin që duhet të bëhet. Sigurisht, do më thonë në qofë se banë vizita çdo 6 muaj, se cili pacient në qofë se i trajton dhëmbët me kohë edhe banë vizita të regullta, edhe zbulohën në kohë të hershme, do më thonë kur nuk kemi atakimin e pulpës, atëhere sigurisht që edhe nuk do të vi deri te dhimbja, do më thonë dhimbjet shumë të forta, dhimbjet të qojnë të zgjohesh nga shtrati, dhimbjet që të lonë pa gjumë, në atë situatë, mjekohen, mbushen, edhe kështu që e ke dhëmbin, do më thonë për një kohë të gjatë, mund të them edhe gjatë gjithë jetës, në qofë se trajtohet si duhet. Doktor, ne ju falenderojmë shumë për gjitha këto informacione. Ishte besoj një bisedë shumë dobiprurëse për të gjithë shikuesit, ata të cilët kanë probleme me dhëmbë, por edhe ata të cilët janë kandidat potencial për të u kujdesur për dhëmbët e tyre. Faleminderit shumë që na pranuat në ordinancën tuaj. Ju dëshirojmë shumë suksese në misionin mbi gjitha që ju e keni. Faleminderit edhe juve për vizitën që na zgjodhët neve për këtë mision dhe gjithë pacientëve ju u dëshiroj domethënë që të mos kenë dhimbje dhëmbi. Edhe kur të kenë, do më thonë, ne jemi të gashëm që të ndihmojmë në atë drejtim. Faleminderit, doktor. Mirë pafshim. Nderuar shikues, kemi pasur mundësinë kështu që nga afër të ndjekim punën e një stomatologu, apo konkretisht pjesën e implantologjisë, me që asti pamë dhe vetë për shtypjet e pacientit në lidhje me këtë drejtim. Në morëm informacionet gjithashtu se si të kemi dhëmb të shëndetshëm. Teksoj edhe njëherë, kontrolet e rregullta tek stomatologu do t'ju ndihmonin shumë për të kujdesur për dhëmbët tuaj dhe njëkohësisht për të pasur dhëmb të shëndetshëm, por në raport me një organizëm të shëndetshëm. Ne do të ndajemi për të takuar sërish javën e ardhshme. Deri atëherë, shëndetin e përcjell bashkërisht. Mirupafshim.